Aha, porque com e-commerce, mobile e-commerce e computer të rime këtë. Vëtëm protestu. Vesh kom protestu. Kom pa një përës në gjithë ndorë, i kom nëse në qafë, i kom si jëtë qështë që kam rafë një video, ma të më një që ose kom sharkon, i kom rani e policit, i kom gjithë kapsur policit të kom, o që? Dhe kam rafë policit e një rafë një rafë një rafë një rafë, kom gjupin të tine ujtë, morë zhratë dhamën e shumë, zhratë, se që kom shtirë më rëbë. Unë me modën nga më një kemë të këtë të rupit, dhe jam u shkenë nga më të rupit, dhe jam qeni nuk rrëhet që më ka bëhë, po zishë qenit më ka bëhë. A e është spitalë më zotë, jam pacient i shumë, i herë është pacient, është pacient a i zotë rrëgjë. Mirë, të shkëm dhe e të mu sigurë një tishtë, me këtë, me këtë, me këtë, që i këtë, që ju ju duke të tishtë, që gjallë cilë e gëzdikon në rëndësë vjetës. Të, në duke sigurum të kolegën ti me mjekun, që po me trajtimin e duke.